Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin e Kosovës. Grupi ndërkombëtar i krizave botoi sot raportin lidhur me një rifillim të dialogut Kosovë-Serbi, ku rekomandon që Brukseli të fokusohet në inkurajimin e bisedimeve. Raporti përmban 27 faqe dhe është ndarë në 5 pjesë, mes të cilave flitet për rolin e BE-s në bisedimet për çështje teknike, si e shohin Prishtina dhe Beogradi çështjen dhe tri opsionet politike. Duke filluar nga viti 2006, Prishtina dhe Beogradi kanë zhvilluar her pas her bisedime për normalizimin e marrëdhënieve, ku kanë rënë dakord në shumë pika, por nuk bien dakord në çështjen më të rëndësishme që i ndan, pavarësinë e Kosovës thuhet mes tjerash në raport. Nesër është data e fundit kur do të marrin epilog ankesat e subjekteve politike dhe kandidatëve që janë ankuar në panelin zgjedhor për ankesat e parashtresa. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke pritur vendimin e panelit zgjedhor për ankesat e parashtresa lidhur me ankesat e paraqitura në këtë institucion. PZAP ka njoftuar se ka afat 72 orë për shqyrtimin e gjithsej 9 ankesave që lidhen me mos certifikim. E në KQZ thonë se do të veprojnë në përputhje me vendimet e PZAP-s dhe të Gjykatës Supreme. Në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa janë paraqitur 9 ankesa nga subjektet politike, të cilat nuk pajtohen me vendimin e KQZ-s për të mos certifikuar kandidatet e tyre, për shkak se në përbërin e tyre kishte edhe kandidat të shpallur fajtor me vendim të formës së prerë në 3 vitet e fundit. Për numrin e ankesave ka dhënë detaje Muldesku, kryesuesi sekretariatit të BZAP-it. A i ka sqaruar se ankesa do të procedohen në bazë të procedurave ligjore, si dhe do të shqyrtohen dhe vendosen brenda afatit prej 72 orëve prej momentit të pranimit të këtyre apeleve. Me gjithë këtë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të veprojë në përputhje me vendimet e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa të Gjykatës Supreme lidhur me ankesat e subjekteve politike për mos certifikimin e listës së kandidatëve të tyre. Kështu ka thënë zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke pritur shqyrtimin dhe vendosjen e panelit zgjedhor për ankesat e parashtresa lidhur me ankesat e paraqitura në këtë institucion. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sigurisht se do të veprojë në përputhje me vendimet e institucioneve tjera, në këtë rast panelit zgjedhor për ankesat e parashtresa, si dhe me vendimet e Gjykatës Supreme. E zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë pritet të mbahen me 14 shkurt. Dy partit politike që pas zgjedhjeve të kaluara ishin në koalicion qeverisës nuk po e përjashtojnë mundësinë që pas zgjedhjeve të 14 shkurtit Serbisë t'ia kthejnë reciprocitetin nëse Beogradi nuk ndron qasje ndaj Kosovës. Kështu deklarojnë përfaqësuesit e lëvizjes vetëvendosje dhe ata të LDK-s, derisa disa parti kërkojnë praninë e SBA-s në këtë proces. E njohës të rrethanave politike thonë se kjo temë nuk pritet të hapet shpejt pas zgjedhjeve në Kosovë. Partit politike po e shohin si opsion rikthimin e reciprocitetit ndaj Serbisë, nëse kjo e fundit nuk reflekton pozitivisht në krahasim me Kosovën. Edhe pse në të kaluarën vetëm lëvizja vetëvendosje insistonte te kjo mas, zërat të ngjashëm tash ka edhe te partia, që largoi masat e reciprocitetit ndaj Serbisë gjatë qeverisjes. Besoj që Lidha Demokratike e Kosovës ka tregu gjithmonë gatishmërinë e saj që çdo mjet politik dhe demokratik ta lë të hapur si mundësi arritjes së qëllimeve të caktuara politike, në këtë rast qoftë edhe me Serbinë, pse jo. Nga lëvizja vetëvendosje thonë se marrëdhëniet me Serbinë do të ndërtohen mbi reciprocitet. Marrëdhëniet me Serbinë do të ndërtohen mbi reciprocitet, madje mbi masën, mbi bazën e të kaluarës së afërt, e cila ende nuk është mbyllur. Gjithçka duhet të nisë me dokumentim dhe adresim të dëmeve të luftës, me evidentimin dhe gjetjen e personave të zhdukur e me ndjekje e dënim të kriminalëve të luftës. Ndërsa AK e kërkon SBA në tavolinë. Ne dialogun e shohim në tavolinë duke qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partneri dhe ai që është miku i përjashtëm i Kosovës, ndërsa të tjerë do t'i shohim si partner të cilët mundsojnë një dialog të mirëfillt, duke pas parasysh gjithmonë zgjidhjen finale, njohjen e Republikës Kosovës nga ana e Serbisë. Tema tjera mund të diskutohen pas njohjes, por konsiderojmë që njohja është tema e cila duhet të jetë në tavolinë.
Ligjëruesi i shkencave politike thot se kjo temë nuk pritet të hapet shpejt pas zgjedhjeve në Kosovë. Lërsoj që tash për tash partitë politike nuk është se kanë ndonjë fokus aty dhe si temë për momentin nuk është që është shumë e hapur ose nuk pritet të hapet shpejt. Vitin e kaluar u zhvilluan takime në Bruksel e Washington me qëllim të arritjes së marrëveshjes finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por përveç një marrëveshje zotimësh nuk u arrit asgjë tjetër, pasi ajo ende nuk ka filluar të zbatohet. Njës të ekonomisë dhe përfaqësues të bizneseve po e vlerësojnë të dëmshme për ekonominë e Kosovës mbajtjen e shpeshtë të zgjedhjeve. Si pasodës ekonomike të Kosovës, kjo gjendje në vend ka bërë që investimet nga jashtë të mos realizohen. Ndërrimi i shpeshtë i qeverive ka bërë që edhe ekonomia e vendit të pësoj humbje në shumë sektor privat. Vetëm gjatë vitit 2020 kemi pasur dy qeveri të cilat tashmë edhe kanë quar vendin në zgjedhje të jashtëzakonshme, por që si pasoj e kësaj janë penalizuar shumë projekte. Si pas odës ekonomike të Kosovës, kjo gjendje në vend ka bërë që investimet nga jashtë të mos realizohen. Ne kemi pas vazhdimisht komunikime dhe me investitorët që janë Kosovë dhe me investitorët që mund të vinë në Kosovë dhe një element që ata theksojnë mes shumë problemeve tjera që ka Kosova në raport me investimet është edhe jo stabiliteti politik, që vjen kryesisht si pasoj e ndryshimeve të shpeshta të qeverisë. Njohësi ekonomisë Safet Gërgjaliu thotë se shumat të cilat paguan në fushat nga kandidatet për deputet, ndikoj negativisht në ekonomi. Biseda me kandidatet për deputet në parlamentin Kosovës, kostoja për kampanja do tjetë nga 5.000 deri në 8.000 euro. Dhe në që se këta për eqë kohë dhe të humbin edhe para nga të jetë i tyre për të lëguar, atër do të thotë që për 1.78 kandidat për deputet, kostoja do tjetë definitivisht afër 6 apo 7 milion euro. Në anën tjetër nga Oda Afarizmit, thonë se edhe këto zgjedhje kanë ndikuar që vendimet të qeverisë në detyrë të mos implementohen. Vetëm në 6-mujorshin e parë ne kemi mbi 1 miliard qarkullim më pak sipas OTK-s, donë se sa në vitin e kaluar, kemi rënje të punësimit, kemi një rregullim të biznesit, sepse disa biznese ende ju është ndalu puna, ndërkohë që nuk kemi për krahje të shtetit në përputhje me vendimet e qeverisë. Përfaqësuesit e bizneseve i bëjnë thirrje qeverisë së re që të kenë prioritet rimëkëmbjen ekonomike dhe mbështetjen e bizneseve private. Ndërsa në vendin tonë 58.088 qytetarë janë infektuar me COVID-19 prej marsit të 2020-s, kur edhe u shfaqën dy rastet e para pozitive me këtë virus, që atëherë deri më sot për shkak të infektimit me virusin korona kanë vdekur 1456 persona, ndërsa u shëruan 50.953. Kështu bëhet e ditur në raportin ditor të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Aktualisht në vend janë 5679 raste aktive me COVID-19. Kalojmë në Gjermani, atje ku është i koncentruar numri më i madh i bashkëdhetarëve në këtë shtet të mësimi plotësues në gjuhën shqipe po mbahet online me disa vështirësi të vogla. Edhe pse me probleme të vogla, mësimi plotësues shqip në Bavari është duke vazhduar me sukses përmes platformës online Zoom. Unë mbaj çdo javë mësimin online. Me këto dy nxënëse, kam edhe dy nxënësa tjerë që vinë në shtëpi dhe mbojmë gjithë së bashku, ndërsa nxënësave tjerë ja u dërgoj detyrat në përmjet grupeve dhe ata, të gjithë ata nxënës që nuk kanë mundësi të pyqen pra në mësimin online, mi dërgojnë detyrat dhe i kontrolloj. Të vetëmë të vështirësi që ne në fillim i kemi hasër kanë qenë qasja e neve si mësë nxënësave si të nxënësave në këtë platformë. Platforma me zonë pra gjithë që për neve nuk ka qenë shumë e njohur më parë, por tani gjithë shka është në regull dhe funksionon për mërkulli. Ndërsa Recep Nikshi, antari kryesisë së Lapshit për Bavari, thot se fal angazhimit të mësuesve dhe prindërve, mësimi plotësues po rezulton i suksesshëm. Edhe në këtë situatë pandemie, arritën përgatitjet që nxënësit shqiptar me mësim plotësues në gjuhën shqipe në Republikën e Bavarisë të fillojnë me sukses gjysmëtorin e dytë mësimet të ndiqen online. I përgëzoi fëmijët të cilët edhe përkundër kohës së vështirë të pandemisë
arrin të përcjellin mësimin në gjuhën shqipe me plot përkushtim dhe dashuri. Nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve ju dëshiroj një gjysmë vjetor të mbar me plot suksese dhe me shpresë se në vitin e ardhshëm shkollor çdo gjë do të ndryshojë për të mirë. Nikçi thot se për suksesin e mësimit plotësues duhet falendëruar edhe Fondacionin Besa në Mini për mbështetje financiare të lopshit. Parandarjes edhe një njoftim në moshën 84 vjeçare vdiqish punon një sire të pës Pelivan Zhuri, cili nga viti 1974 ishte redaktor përgjegjës i programit informativ politik e më vonë redaktor i programit arsimor në radio-televizionin e Prishtinës, deri në mbylljen e dhunshme të ti. I lindur në Zhur të Prizrenit, a i fillimisht punoj disa vjet mësimdhënës i gjuhës dhe letërsit shqipe në shkullën normale të Prizrenit. Zhuri kontriboj në angazhimin e numrit sa më të madh të mësimdhënësve shqiptar në paralelet me mësim në gjuhën shqipe. Varrimi të ndjerit bëhet sot në varrezat e Prishtinës. Ishte kjo të rap për këtë edicion, ne ju falenderojmë për vëmendje, mirëpafshim.